Padhëm e një rëzik të lokalizuar ndër etnik, të konfliktive ndër etnike. Përsa i përket uh, populatës në veritë Kosovës, uh, mendoj se nuk ka ndër një rëzik të menjëhershëm ose afatmesëm për uh, trazira. Uh, sepse uh, me vendosjen e, e policisë Kosovës, njësiteve të policisë Kosovës, gjithandej veriut, uh, komunave, administratës në komuna, dhe grushtit që u dha në Bajnska, paramilitarve dhe organizatave tjera paramilitare në Veri, sikur është spastru situata në Veri të Kosovës. Kështu që rëziku në Veri të Kosovës që të ketë ndonje konflikt me popullatën e atjeshme nuk egzistan. Egzistan rëziku që grupet armatosra të futën prej, prej Serbijës. Dhe mendoj se këtu, këtu është riziku kryesor që vjen për saj përket destabilizimit. Nëse më lejot, veç të thamë, raporti i identifikon disa e, qendra e, vatra të, të, potencialet. të potencialet të konfliktit, me styre e përmen edhe Bosnjën, Bosnjën. edhe, edhe Kosovën. është ashtu si që edhe përmen edhe ti, është vlenë të thëksohet se aty thotë, konflikte të lokalizuara të cilat mund të keshpërdorën nga lider uh, populist për qëllimet të tyre elektorale. Uh, ky... Një tjilë është Milorad Dodik, E... është Milorat Dodik, është gjëllësësi Aleksandr Vëqic, mi po kja lendë kuptuot edhe më gjërë se kush janë lideret populist që mujnë me e shfridzu... Se po thoni më, më gjërë, zonë Zeciri, me ndoni se edhe të kë lidershipi kosovar mund vlej kjo, kjo loj vrejtje ose Nëse shikoni deklaratën e sa po bërë e, sot nga Zoti Eskobar, është të qartë që shtetet e bashkurat e Amerikës dhe Quinti nuk janë të knaqër me nivelin e bashkëpunimit me qeverinë e Kosovës dhe kryministrën e Kosovës. Këtu që Kosova duhet të ketë kujdes ja zakoni shumë, se si e prezentuan vetën në karshi shteteve të kvintit e sidomos shteteve të bashkurat e Amerikës. Për juve, zotri Veseli, këta liderët populistë, janë vetëm Milorad Dodik, Aleksandr Vucic, ata cilët mund të në nëzisin konflikt në dëretnik edhe këtu në Kosovë, apo ka edhe të tjerë?